Gjykata e Amsterdamit vendosi ditën e premte ekstradimin e Arben Froku drejt vendit ton. Kjo gjykat pranoi kërkesën e autoriteteve shqiptare për ekstradimin e tij, po ai ishi dënuar me burgim të përjetshëm për vrasjen e kryekomisar Dretan Lamaj. Gjithashtu i pandehuri ka edhe 2 javë kohë për të bërë rekurs në gjykatën e apelit dhe për të hedhur poshtë vendimin e shkallës së parë në Holandë. Dosja e plotë në të cilën kërkohet ekstradimi Frokut mbriti në Amsterdam më 20 korrik të këtij viti, disa javë pasi ai ishte arrestuar si i kërkuar ndërkombëtar nga Interpol Tirana për vrasjen e Lamajt. Gjykata holandeze vlerësoi se Froku nuk solli prova të mjaftueshme për të penguar ekstradimin e tij. Po ashtu gjykata kishte cilësuar burgjet shqiptare të sigurta dhe se në këtë mënyrë ai mund të ekstradojë në drejtim të vendit ton. Avokati i Frokut pretendon se provat mbi të cilët është dënuar Arben Froku nuk qëndrojnë dhe filmimet e kamerave të sigurisë nuk ishin të qarta. Sipas Frokut, vendimi për burgim përjetshëm ishte indikuar politikisht dhe i korruptuar.